O TikToku. Përshëndetje TikToku! Ritakohemi sërish së bashku. Atëherë, pikë së pari dua të falenderoj të gjithë ndjekësat e mi në pjesën e diasporës, sepse sinqerisht më kanë dhënë një mbështetje frytdhënëse shumë të madhe dhe kjo gjë më bën të lumtur dhe bëj që të vazhdoj sa më me shumë forcë përpara për ndershmëri dhe pastërti në punë me të gjithë njerëzit pavarësisht se kush janë ata. I falenderoj të gjithë pa masë. Falenderoj dhe ndjekësat në Shqipëri që më kanë dhënë dhe një suport shumë të madh, pikërisht njerëzit që kuptojnë dhe dinë ta pasqyrojnë punën time me të vërtetë, me sinqeritet dhe me pastërti ashtu siç unë e bëj. Atëherë, prezantojmë Aprilia SRV 850 vitit 2012. Atëherë tregojmë pak historik. Origjina e këtij motori vjen nga Gilera GP që ka nisur në vitin 2006. I pari maxi scooter me një cilindrat prej 800 kubikësh. Pra, ky është modeli i ri i SRV-s, është gjenerata e dytë e Gilerës GP, por këtë radhë shasin ja besuan Aprilias. Aprilia është një kompani italiane e cila më së shumti prodhon telajo dhe kooperon me grupe të ndryshme në mbarë botën. Ky motor nga viti 2012 deri në vitin 2016 është prodhuar në këtë model Aprilia SRV dhe për më tepër deri në vitin 2022 është një nga maxi scooterat më të shpejt në të gjithë botën. Është një motor që prodhon plot 76 kuaj fuqi. Një motor që pranon një modifikim në të gjitha aspektet, një motor që shkon me një shpejtësi maksimale prej 240 km/h. I pari maxi scooter në të gjithë planetin që është super i shpejtë. Pra, sot këto motor, duke qenë se është 76 kuaj fuqi, ne do ta motorizojmë me Malossi, e përsëris, Malossi. Ja pra, do t'i vendosim variatorin e Malossit, që shikoni e ka shumë të madh, rrypin e Malossit gjithashtu, dhe t'i bëjmë një sistem frenimi efikas me ferrotat Brembo. Ferrotat Brembo që në rastin konkret janë ferrota sportive që vendosen në të tillë motora që kanë një endurance, durojnë një temperaturë shumë të lartë në pjesën e diskofrenave, duke qenë se ky motor ngrohet shumë. Ndaj, na besoni ne specialistëve për të bërë më të mirën dhe pjesën më sportive më të mirë për ju. Faleminderit.